E nise këtu, më mirë mbaroje këtu, në qoftë se e shef jo të denjë, qoftë dhe nga ana e saj, dhe nga ana jote, se s'po referoj vetëm me ty tani. Po dhe kjo, zvarite një gjë kaq shumë për diçka kaq të vogël, nuk është normale. Po ndonjëherë gocat gjenden në situata që nuk din si ta mbyllin gjën edhe kapen me arsye kaq të vogla si kjo situata që ndodhi. Se nuk bëre gjë. Edhe nuk ta them tani me për të nxjerrë Brikenën keq apo ku di unë, se të kam thënë që e respektoj si gocë, ama duke qenë që jam gocë vet. Na jemi dhe shëndrit. Duke qenë që jam gocë vet, prandaj po ta them që nuk bëre gjë të keqe. Përkundrazi. Dhe po të ishte, po ta kisha atë mendim të bëje gjë të keqe, nuk e kishe çuar gjën këtu ku e çove me të. Ça bëna unë? Më kup, nuk bëre gjë, po, exactly. Kështu që jepi pak më shumë rëndësi vetes tani edhe çfarë ndjen ti, jo çfarë mund të mendojë ajo, se po të ishte ashtu nuk kapej nëpër situata me këta të dy, fare. Po zgjidhte një herë këtë gjën që ka me ty, se o të ka ky krah këtu,